themi përshëndetjen. Duke shpresuar që keni kaluar një fundjavë të këndshme, ritakohemi sot së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë, në kontinentin evropian sipas Meteoal. Vlerat e ulta barike kanë kushtozuar pjesën e parë të ditës me motë të kthjellët dhe vrenësira kalimtare, por pjesa e dytë e ditës do të zhvillojë vrenësira duke sjellë edhe rrebesh shiu për gjatë zonave malore, kryesisht në zonat verilindore dhe në pjesën juglindore të vendit. Temperaturat e ajrit janë ulur lehtë në mëngjes, por një rritje do të sjellin orët e mesditës duke luajtur nga 11 në 32 gradë Celsius. Erdhët frymë mesatare me një shpejtësi për 25 km/h nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në det dallgëzim të ulët. Po cilat do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Edhe nesër do të mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, duke bërë kështu që paraditja të jetë me kthjellime dhe vrenësira të shpeshta por deri në mesditë, ku vrenësira do të zhvillohen kryesisht në zonat qendrore dhe në pjesën jugore, por shira të izoluar në veri. Në zonat e izoluara do të priten edhe shirat të jenë edhe në formë shtrëngatash. Temperaturat e ajrit do të ulen ndjeshëm në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luajtur nga 9 në 29 gradë Celsius. Erë do të frymë mesatarisht me një shpejtësi për 28 km/h nga drejtimi verilindor dhe përpasoj në Breqet Adriatiku dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ball. Për ditën e nesërme, pjesërisht Ballkani dhe Europa juglindore do të mbeten me vrenësira dhe shira të përkohshëm, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit evropian do të paraqitet me motë të kthjellët dhe temperatura relativisht të larta. Juroj të gjithëve një javë të këndshme, bashkë takohemi nesër.